apo dokumentin i cili ngresh shqetësimet dhe ky dokument ju ka drejtu institucionet zbatimit ligjit. Në Kosovë? Në Kosovë, në këtë rast edhe partnerve të Shtetit Bashkuat Amerikës dhe strukturave të tjera që punojnë si qështë NATO. Ky shqetësim është bo për shkak dyshimeve se... Pra, më falni, zotë në Elezi, si pas jush, institucionet e sigurisë në Kosovë ka një, e posedojnë një dokument të ti? Absolutikisht, institucionet të pak të mbesoj që Agencia Kosovës për Inteligencë dhe Inteligencia Policisë Kosovës kanë një dokument të tilë. Kështu të më shtën nga burimi të cilë në kemi... Por e keni parë dokumentin një vatë? Në fakt, nuk e kemi arrit në posedim për shkak se dokumenti është i klasifikuar, por që kemi arrit me po, kjo është e sakt dhe... Krejt... A përmban emra dokumente? Po, sigurisht që përmban emra, detaje, dhe krejt kjo është bë edhe për një arsye tjetër të fuqishme, se deri më tani, institucionet e zbatimit ligjit nuk kanë vendosur para drejtësisë as edhe një person të vetëm, i cili dyshohet si për veprën penale spionazhit. Do më thonë, deri në këtë moment, për kundër faktit që mundoha ta kapi një pjesë të diskutimit të kolegu ndërumit, cili tha se po mundohen, nuk kam informacion, do të ishte mirë nëse do të kishte një rast të vetëm që Kosova e kanë zerë pra drejtësisë që 20 vite për spionazh, do të ishte shumë e rëndësishme të kemi një vetë një rast vetë. Kjo ishte njëri nga shqetësimet që dyshimet janë të bazuara, ma dje ka shumë fakte, se personat të cilët janë brenda institucionet të Republikës Kosovës, qofshin nga komunitetit sërb, shqiptar, apo komunitetet e tjera, dyshohet se bashkëpunojnë ngushtë me strukturat e Serbisë të cilat kanë një marrëdhënie të jashtëzakonshme me strukturat ruse dhe deri më tani institucionet e zbatimit ligjit e as Agjencia e Kosovës për Inteligjencë nuk ka arritur që të paktën një ta vendosë para përgjegjësisë sipas ligjit i cili e klasifikon veprën penale si vepër të rëndë sa i përket spionazhit. Zotri Veseli, sipas jush, a është ballafaquar dikush në aspektin penal mbi dyshimet se është i rekrutuar në kuptimin e spionazhit? Keni informacione të tilla? Para praktikisht me zdo shta një korizim të vogël me bo, lidhur me dokumentin, unë nuk thash që ekziston apo nuk ekziston, aja që është e institucioneve tona të siguris, që ato të trajtohet të rëzisht kjo çështje që është ngritur nga zotë Eleze, unë e konsideroj si pa shumë rëndësishme. Ne kemi pas luftën speciale të uvesën nga Serbia, tash me qujmë lufta hibride, kundër UÇK-s dhe krerve të UÇK-s, që si pasoj ata vetë janë hagë, pefi atë akuzës për organe, për trafikim të organeve të tjera, këtë sa i esë atë shëmimit informativ sërbë, tani duke i gjithë bashkëpunëtorët e sajnë Kosove dhe jashtë në Kosove, se a ka. Por është ballafaquar dikur drejtash me një hetim dhe një fillë? Në rastin të tila, ndonjë atë akuzë për diken që është akuzu për spionazh. Unë në një shkrimtimi para disa kosh, para një avesh, këmë kërku që të të ishte mjësit mirët një njësmë ligjore, që të njërët ligji për lustracian, se ajde shumë dhe të ndimon të Kosovë dhe sigurinë Kosovës, edhe pëse ndoshtë ashtë shumë shtirë të punohet, tani në verifikimin e personave të saktumë, po duke pashpunu me...